Okej, pas një 5-6 orësh domethënë, fillon edhe FunDay më në fund dhe shfaqet gjithçka. Mirë se erdhët në të njëjtën e ditës së sotshme. Nuk e di si ju ka gjetur ju endja, ma dëmendja mirë, pa çka se të stimulon paksa dhe koha që është kohë e mirë, kështu që përpos gjithë angazhimeve që keni për të bërë sot me shkollë, me punë, me gjithçka tjetër, këtu rreth drejt një kafe me shoqërinë, madje duhet ta pini pa diskutim, duke bërë një shëtitje në rrjetet tona sociale, pse jo, duke na frekuentuar kudo ku ne jemi. Nëse s'doni të dilni fare, po fare ju shijon duke parë diellin nga dritarja e shtëpisë, po edhe këtë mund ta bëni në zgjidhjen tuaj, teksa na shikoni dhe ne këtu FunDay nga ora 3 deri në orën 5 i keni të rezervuara këto orar. Kështu që bëuni pjesë jonë se sot kemi shumë gjëra të bukura. More flasim për, do të thënë, kaq serioze se jam bërë duke sikur të japë një çmim Oscar. Në fakt do të jap shumë çmime sot, shumë këngë, shumë tashë theme dhe një Telekom Albania për të gjithë ju. Pothuajse, po ta shohësh Fustani me vëmendje, jam pak në ngjyrë, gjithë vlog. Jam pak në ngjyrat e Telekom Albania, ngjyra që ju duhet i vishni në telefonin tuaj dhe për ditëshmërinë tuaj çdo ditë çdo sekondë të ditës, duke përfshirë këtu shumë paketa, shumë minuta, shumë mesazhe, duke përfshirë një 4G, kështu që merrni një Telekom dhe pastaj ne fillojmë shpejt. Do flasim për femra shumë bukura, kryesisht femra me buti sot. Do flasim për, domethënë Nora, duke nisur nga Nora që vjen kënga e saj që vjen tani së shpejti. Duke kaluar te Iggy Azalea, te Jennifer Lopez, edhe për këtë do të flasim. Do flasim për shumë personazhe, për një bandë shumë suksesshme që ju e doni, do të tjerë do të zbulojmë disa fakte. Tash temat më të ftohta, më të ngrohta i keni këtu, sikundër i keni edhe në website-in ton, ku ju ftoj edhe sot dhe nesër, pastaj keni kohë për të votuar për këngën tuaj të preferuar shqiptare, për të krijuar një top 10 me këngët më të mira shqiptare që do t'i luajmë të shtunën. Po mirë, besoj kemi kohë për të sqaruar këtë çështje edhe me kalimin e minutave këtu në FunDay. Unë them fillojmë shpejt, mos e zgjasëm se nuk ka më sens dhe kuptim. Sillim Nora i strefi dhe filloj FunDay. Sekonda, një mesazh të vogël. Sa të bëj një mesazh, domethënë mund të bëjmë dhe mesazhe ditëlindjesh, po tani ideja është që kitaristët e ACDC nuk ja kam numrin që t'i bëjnë një mesazh për ditëlindjen. Kështu që po e lë për një herë tjetër, por gjithsesi do është kjo pjesa ku ne urojmë përzemërsisht gjithë ato që festojnë ditëlindjen ditën e sotme. Kështu që nëse janë fan lovers ato të rasti që na ndjekin dhe na shohin, përzemërsisht ju urojmë gjithë lumturinë e botës, shëndet dhe çdo gjë të mirë. Për të kaluar pastaj te këto personazhet e famshëm, është 30 marsi iku sot. Kaq që nesër është prill, kështu nesër gënjeni njëri tjetrin, kënaquni. Gënjeni sot dita e gënjeshrave dhe justifikoheni më në fund. Ndërsa në këtu 31 mars, për të mbyllur kështu edhe muajin mars, kemi ditëlindje të kësaj natyre. 61 vjetor nga kitaristi dhe themeluesi i superbandës ACDC, për cilën do flasim edhe pak më vonë më në detaje. Historiku ndër çdo gjë, Angus Young është ai që feston, i cili u zhvendos në Australi kur ishte vetëm 3 vjet dhe 15 vjeç la shkollë. Kjo thotë që dhe ju duhet bëni kështu gjërash përkundrazi, për të kaluar pastaj prapë tek një bandë muzikore, tek një alternative rock band, në fakt tek grupi Fun, që u bë shumë famshëm atë këngën We Are Young. Sot feston Jack Antonoff, kitaristi i kësaj bande, është ditë kitaristësh dhe tamam feston 31 vjetor, kështu janë 30 vite më vonë dhe më mbrapa se ai ACDC-s është. Kështu që kurdo që feston sot, vetë ti bëni surpriza të mbacë torta etj, ti dhuroni shumë dashuri. Teksa flasim për dashurinë dhe kënga që vjen tani, në thelb dhe në fokus, dashurinë ka dhe pse në një prizëm tjetër. Gym Class Heroes bashkohet me Adam Levine si sillin këtë këngën. Tani, dy lajme të këqija kemi sot. Ti them tani që ti konsumojme, para që unë jam sëmur, apo nuk i intereson njeriu kjo pjesë. Dhe e dyta më e rëndësishmja, që Avici po na thot lam të mirë, mua më erdhi shumë keq, është e vërteta, për dy arsye këtu. E para se më pëlqen Avici dhe ka bërë këngë shumë të bukura, pa çka se unë nuk është se marr vesh shumë po shumë nga muzika, që mos gënjejmë tani. Dhe e dyta sepse nuk i kam qejf lam të mirë, jo vetëm nga Avici, por nga çdo kush dhe gjithkusht, nuk është se pëlqejnë kur dikush thot lam të mirë. Për mendimin tim lam të mirat nuk ekzistojnë, sepse rrugët e jetës janë aq shumë të ndërthurura me njëra tjetrën, saqë gjithkund do dalë Avici, për shembull kur ti blen kosin mëngjes, del Avici aty. Ose diçka e kësaj natyre. Për ta bërë më serioze bisedën tani, më Avici, një ndër DJ-t më të famshëm në botë, etj, me fitime marramëndse.
mbi të gjitha, tani më ka vendosur të jap një deklaratë me një letër të hapur kundër gjithë fansëve të tij ku njofton se do të largohet nga muzika. Më konkretisht, 26 vjeçari tha që nuk do të largohet asnjëherë, por kështu don që të bëjë një pauzë të thellë sepse tani më është i thauruar shumë dhe ka ndërmend që të fillojë jetën e tij normale, të shijojë gjërat përtej muzikës, kështu që kështu i ka bërë gjithë fansët edhe të hidhërohen edhe të mërziten në sajt të kësaj lam të mirës. Tani Xhulia mua më herët po më thoshte që gënjen e ka bërë për kështu për skup mediatike, që të bëhet më i famshëm, që të flitet etj. S'pa do më që ti kështu mashtrus, kështu çun ja viçi, por gjithsesi nuk di se vështirë është të mendosh dhe të besosh në këto vipat e Hollywoodit që janë super të famshëm. Tani jam u fik telefoni, u fiksua, nuk e kuptoj fare. Po gjithsesi, po merr dikush telefon. E mbylla, kalojmë tek Wake Me Up dhe unë përgjigjem. Me muzikën që kam qef unë, jemi gjithashtu në episodin që unë shumë e preferoj ku flasim për filma. Të shoh apo të dëgjoj njerëz që flasin për filma, është një gjëra që bëjmë me shumë qef. Po, edhe ti shikon shumë filma, kështu. Po. Mirë se erdhe Ingrid, të shkuara njëre para punës. Edhe ti. Jemi të dyja kështu. Kemi të përbashkët të audio pak ndryshe sot të dyja. Tamam, po mirë, mua lezetshëm po më duket. Po mirë, ta provoj. Fol më shumë. Po. Do e ndryshoj atë tonalitetin e zërit tani nga halli, po e ndryshoj. Bukur duket në fundit. Unë mezi pres tani të më freskosh memorien me filmat. Siç folëm edhe radhën e kaluar, kjo java ka qenë java e Batman vs Superman. Nuk e di nëse pate edhe shansen ta shikoje, po filmi është vërtet shumë interesant, është në 3D, ka efekte fantastike dhe është një film që për ata që i kanë qef këto lloj filmash, sigurisht filma me superheroj, është vërtet shumë mirë i realizuar edhe është edhe film edhe interesant, ka disa momente që unë sigurisht nuk do t'i bëj spoiler, po ka disa momente që janë shumë kryesore në zhvillimin e ngjarjeve dhe ka qenë një nga filmat që është preferuar jashtëmasë tek po, edhe shpritur me gjithë. Po, është jo vetëm këtu te ne, edhe jashtë ka pasur shumë komente, shumë diskutime, njërën tjetrën kush do fitoj, Batman vs Superman. Po, who will win. Eksakt. Po domethënë është pjesë e një loje të madhe dhe është bukur. I gjithë filmi ishte vërtet shumë e mirë. Neve sigurisht kemi gjithmonë larmi shumë të madhe filmash, sidomos thash marsi ka qenë një muaj fantastik. Kemi pasur vërtet filma shumë të mirë dhe shumë lloje. Çdo gjë për gjitha llojet e shijeve, jo romancë, po të tjerat kanë qenë të gjitha. Do kemi tani romancë? Po do kemi, shiko tani se edhe romancat kështu klasike fare nga ato të sheqerosurat. Nuk kam ashtu Fatma tani. Po nuk kam. Po do kemi filma të tjerë shumë të mirë. Për shembull sot del një film që është, nuk e di nëse e ke parë, My Big Fat Greek Wedding, njëshin, tani del dyshi. Në vërtet. Edhe ky tip romantik ka edhe komedi, ka edhe shumë më përqeshur. Edhe ai mund të jetë për shembull një film që i kënaq njerëzit që duan romanca për shembull. Ose për shembull një film tjetër shumë interesant është Eddie the Eagle që del po prapë sot. I cili tregon historinë e një djali që do të bëhet ski jumper. Unë nuk e di tamam se si quhet në shqip, se ne nuk kemi sporte të tilla me borë me gjëra këtu. Po është tip skie po që hidhet. Është ajo hedhja, është një pjersi dhe hidhen edhe shënohen ato arritjet. Edhe ky personazhi që është pak kështu si humbameno, po përpiqet aq shumë i shkreti sa që vërtet ja arrin. Edhe është histori dhe e vërtet. Edhe është me këtë aktorin Hugh Jackman që është fantastik, unë e kam shumë qef për vete, që nga X-Men e të tjera. Po që ka një llojshmëri edhe ky është për shembull edhe një histori po prapë e bukur. Ndoshta jo romancë tipike, po një farsoj, le të themi. Po ta mendosh që gjithë filmat kanë deri diku romancë. Sa fiksuar unë tani jam fiksuar, çfarë do bëj? Po kur të vi një romancë do e bëj të madhe. Fatma do sjell poster. Vetëm një poster, vetëm për Fatmën. Edhe në fakt së shpejti do vi një romancë, presim. Është me Emilia Clarke, është ajo aktoria e Game of Thrones, që bën Daenerys ato bjonde. Është një romancë që po përflitet shumë fakt, kështu që kur të vi, madje do të sjell edhe një poster. Unë e pres. Kur ta bëjmë këtë lojën e posterëve herë pas here do të sjell. Do ishte shumë bukur. Vdesëm për të komentuar një çik. Ke vend këtu ti vendosim. Ka gjithandaj vend, vetëm dëshira na duhet pa vend. Shumë mirë. Kështu që edhe filmat edhe prilli, presim që të kemi filma po prapë tjerë shumë të bukur, shumë risi. Është një film
Huntsman, vazhdimi që presim që ta kemi në prill, që është shumë interesant, edhe me casting shumë të mirë, me Charlize Theron, edhe domethënë është nga këto tip romanca si prall, po interesant pak. Është një temë Cloverfield Lane, fantastiko shkencor, po është remake i një filmi të vjetër, që nga ploti duket shumë interesant. Është një vajzë që e kanë rrëmbyer, është në një bunker, edhe nuk e lën të dalë jashtë, sepse i thonë që jashtë ka pasur një rrezik bërthamor dhe gjithçka është shkatruar. Dhe tani nuk dihet nëse është sepse po i gjejnë një pretekst për ta mbajtur brenda të burgosur, apo me të vërtet ka ndodhur kjo, dhe është një tip thriller science fiction, po interesant. Unë personalisht me zor po pres që ta shikoj. Sa qef, po më duket shumë që të mban kështu pending në fakt. Mirë, ne do shkëputemi për pak fare dhe pastaj do na thot Ingrid për një fushat bombastike që vjen në Cineplexx shumë shpejt. You don't know yet, always kisses soft and sweet. Pas filmave tani kalojmë te një pjesë tjetër e imja shumë e preferuar. Në fakt se radhe dhe unë kam më shumë qef të pjesën, sepse sapo fillojmë nesër me datë 1 prill, një fushat fantastike, që është në fakt e kemi bërë tip tradite, edhe vjet ka pasur Best of Hollywood, këtë vit ka Best of 2015. Që do të thotë gjithë filmat të cilët kanë performuar shumë mirë vitin e kaluar, që kanë bërë shifrat më të mira, jo vetëm globalisht, flas edhe konkretisht tek ne, se sigurisht dihet, highlightet janë pak a shumë ato filma kanë qenë kryesorët dhe ato dihet që janë më të njohurit. Ato që kanë performuar më mirë, ne do ju risjellim, po kësaj radhe me një çmim shumë të mirë. Vetëm 200 lekë edhe për 2D edhe për 3D për të gjithë filmat. Edhe 3D janë po pikërisht. Edhe kjo është ofertë shumë e mirë vërtet. Për gjatë gjithë muajit prill, neve kemi zgjedhur rreth 20 tituj, po titujt janë vërtet shumë interesant. Domethënë kanë qenë Fast and Furious që vjet ka bërë namin e zi me shitje, pastaj 50 Shades of Grey, Star Wars, Spectre, filmat për fëmijë janë shumë interesant, është Avengers, pastaj janë këto filmat e Hotel Transylvania që janë edhe 3D dhe janë shumë të bukur, Inside Out, filmi që në fakt fitoi edhe çmimin Oscar për Best Animation, Big Hero 6, Minions prap edhe një herë. Do me thënë të gjitha ato që vërtet janë pëlqyer shumë vitin e kaluar, është një mundësi e mirë për t'i parë nëse i ka humbur dikush, apo për t'i parë edhe risht. Unë në fakt, ndoshta nga që nuk punoja vjet në Cineplexx, kam humbur disa prej tyre dhe të drejtën me zor po pres që ti shikoj kësaj radhe, po, sepse është vërtet mundësia shumë e mirë për t'i parë, janë të gjithë të mbledhur në sallën 3. Neve gjatë gjithë kohës do i kemi të rezervuar si thua vetëm për këtë kategori filmash, për Best of, edhe rrjedhimisht do ketë një skedul, i cili është mirë që të shikohet, se njerëzit shpesh po më pyesin edhe kur është ky film apo diçka e tillë, është shumë mirë e shpjeguar kjo në website-in tonë, në cineplex.al. Është edhe mënyra më e mirë gjithmonë edhe për të rezervuar, unë kam përmendur shumë shpesh, është aty shfaqet skeduli se cilët filma, sepse janë 20 filma, 4 janë javën e parë, 4 javën e 2, domethënë çdo javë ka disa filma që do shfaqen në orare ndryshme. Dhe për ta pasur më të qartë edhe çdo herë për ta kontrolluar në cineplex.al ose në aplikacionin e Cineplex, në mënyrë që edhe të shikohet skeduli, po edhe të bëhen rezervimet, është gjithmonë mënyra më e mirë. Po mendoj që vërtet është një mundësi shumë e mirë për të gjithë ata që mund të kenë humbur diçka ose për të parë diçka, ose ata që nuk e kanë vizituar asnjëherë në fundit Cineplexin, janë një rast i mirë për të bërë mbarë dhe për të ardhur për të parë 2-3 filma nga një. Pyetja ime është kur nis kjo fushata? Nesër. Nga nesër, wow. Nga nesër, po. Unë kam filluar pak me komunikimin gjatë këtyre ditëve, pra është online, mund të shkohet, vetëm nëse gjeni banerat online për shembull, ato të çojnë më një herë te eventi dhe shikon atje edhe skedulin, por fillon nesër. Të them të drejtën, tani oraret nuk i di me saktësi se duhet i shikoj, sigurisht ajo matrica shumë e komplikuar me shumë orare që ne kemi, por di me siguri që ka 3-4 filma që janë ata që kanë qenë vjetë ato më në zë, pastaj me radhë të gjithë të tjerët. Pastaj në fundjava ka shumë tituj filmash për fëmijë, sepse ne në fundjavë ne hapemi pak më shpejt, në orën 11, jo në orën 2:30 si zakonisht. Dhe fundjava përgjithsisht është ajo dita që neve ja dedikojmë familjes. Edhe ata që kanë edhe kartën e klubit familjar, që unë kam përmendur disa herë, marrin edhe atë discountin te bileta, marrin popcornat falas, prindrit marrin gjithashtu një discount deri në orën 5, pra në filmat që janë pikërisht për fëmijë. Kështu që gjithmonë
ka mundësi. Një arsye më shumë për të ardhur. Jo një, po shumë, sa mund që kemi gjithmonë më shumë arsye për të ardhur në Cineplexx. Po, Fatma. Okej. Të pëlqen? Po. Unë fillova tani të bëj planin tim që është e vërteta. Faleminderit shumë që ishe. Faleminderit edhe ti. Ti gjithmonë vjen me surpriza, kështu që nuk ta qaj hallin në këtë prizën që është e vërteta, edhe të shkuar edhe. Faleminderit edhe ti gjithashtu. Ikim për pak. Tani po rri këtu mbrapa divanit sepse nuk I kam shalët mjaftueshëm jashtë sot. Domethënë unë nuk e kuptova dhe nuk e mësova një që duhet vishem që mos rri çdo 3 javë duke u griposur me virosa dhe me gjithçka tjetër. A kalojmë pak në Facebookin Tv Albania, kalojmë gjithë bashkë, ama për të lexuar komentet që ju keni bërë atje dhe I bëni nga hera dhe janë tepër të bukura dhe ne I duam shumë. Kështu që mund na frekuentoni të gjitha rrjetet tona sociale kudo ku ne ndodhemi. Nëse ti don të jesh në Facebook, okay, mirë se të vish, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al, website ku besoni atë keni gjithë shka pastaj. Vetëm ushqim nuk keni që të shkarkohet kështu online, përkundër si keni lajme nga më socialet, nga ato që I takojnë showbizit, keni të mundësi për të votuar këngën tuaj shqiptare të preferuar nëpërmjet një linku aty, që ne pastaj ndërtojmë top 10 të këngëve më të mira sipas votave tuaja. Për çfarë po flisnim që dalë në temë, mos humbasim shumë kohë, për çfarë po flisnim sot? Po flisim për tiparin që adhuroni tek njerëzit e tjerë, jo tek vetja, se e di të bëri një super listë me tipare. Le të bëjmë pak altruistë sot të merrem me njerëzit e tjerë. Anita thot dashuria dhe sinqeriteti që kanë. E përshëndesim shumë Anita Elaboti. Sajme thot dashuria dhe sinqeriteti që ata adhurojnë. Edhe Sajmen e puthim shumë se kam bërë komplimente këtë që po I puth. Dorina thot hello Fatma, tipari që pëlqej tjetër sensi I humorit, të bëri si beb, sinqeriteti dhe dashuria e sinqertë. E dini sot kur po theja që jam smur, po thoni në regji që ti si e smur ti e zbog kështu se do të llastohesh, por nuk është e vërtet. Qendresa thotë tipare që adhurojnë tek të tjerët janë dashuria, sinqeriteti dhe sensi I humorit. Ndërsa Joana thotë unë adhuroj të gjitha tiparet e Sias, këngëtares time të preferuar, për cilën jap edhe jetën sepse janë fasja e saj më e madhe. Po ta gjonte Sia do ishte shumë e lumtur. Ndërsa Romina thotë hey Fatma, tipari që adhuroj tek njerëzit është dashuria dhe respekti që ato kanë për njerëzit e tjerë. Romina ka një emër grek, do asnjëherë nuk ja kuptoj dhe më në fund e ka shkruar emri im është Romina, tani do ta mbaj mend unë. Ndërsa dritë tjetër thotë tipari që adhuroj tek njerëzit është sinqeriteti. Claudeta, sensi I humorit dhe sinqeriteti. Glorian, çfarë emri Glorian? Pastërtia e shpirtit. Lorenci thot vetëm sinqeriteti e dashuria asgjë më shumë. Noli Tomas Ndoni Kuqezi. Përshëndetje Fatma, është sinqeriteti sepse atë e adhuroj tek tjerë. Kam përshtypjen kohët e fundit është pak spekte në zhdukje ky muhabeti I sinqeritetit. Ndërsa Melisa thot adhuroj buzëqeshjen pasi ky është një tipar që e kam edhe vetë dhe jam gjithkohës e qeshur. Sehar Zela buzëqeshjen dhe sy gjë e parë që shoh tek një person. Ariola sinqeriteti dhe syt me vërtet janë pasqyria e shpirtit. Kalofsh mirë Fatma. Kalofsh mirë dhe ti Ariola dhe të gjithë dhe madje tani sigurisht që mirë do kaloni si Sonin dhe Skivin, ja I shohim bashkë. Sa e bukur kjo kënga, ata dëgjojnë mos flasin se me të zërin që kam me të drejtën, më mirë dëgjojmë Jennifer Lopez gjithë ditës. Pa të shka se do t'jetë ajo kryefjala e kësaj sekuencës, se do flasim tamam për Jennifer Lopez. Ndonjëherë fillon kjo kënga, ko t'ju pyes. Ja, filloj, shqyr. Jennifer Lopez po bën namin, këto 2 ditët në fakt ditën e shkuar, faceleta. Ditën e shkuar edhe sot, po bllokoj faceletën që mos duket aty mbrapa. Gjithë po flisin për Jennifer Lopez, disa po flisin për të edhe për mënyrën se si këndoi në atë show-n e famshëm me James, se tjerë që këndoi këngët e saj dhe Bruno Mars. Ne luajtëm edhe dje në FunDay dhe kur e shohun në darkë tek edicionet e lajmeve, thash, ne kemi sjell më herët shumë drejt madje. Ajo që u bë 2 fish lajm ishte flirti pa dashje midis saj dhe Leonardo DiCaprio, teksa po intervistonte dhe djali në fjalë I merr telefonin dhe I thon një mesazh Leonardo DiCaprio në sakt, ku I shkruan që sonte kam nevojë të shprehnohem, çfarë mendon ti? Dhe Leonardo DiCaprio në fraksion sekonde nuk nguroi të kthente mesazhin. Ne kemi dhënë një foto që ilustron mjaft mirë situatën në fjalë, e shohim. Direkt Leo, domethënë mezi kishte pritur që I bënte mesazh Jennifer Lopez dhe I shkruan çfarë plani ke, çfarë po mendon, e ke fjalën për sot, ku dëgjon diçka të fajnë natyrë I thot. Nëse morali I pjesës është që kjo e paska shumë bukur telefoni një, Jennifer Lopez. Nuk I paska vë doppio xham, që mos thyet ekrani, këto detaje kuptuam dhe që Leo mbetet gjithmonë një flirtues I pashërueshëm dhe një beqar I përjetshëm mbi të gjitha. Unë sugjeroj që tani të kalojmë tek një ndër këngët e një ndër perlat e repertorit të Jennifer Lopez. Get Right, e shohim.
me këtë këngën romantike në sfond dhe do të kalojmë tek Një IN Report tani më që na çon në sallën e teatrit. Tamam që të flasim kështu qartazi tek teatri eksperimental Kujtimi spa i vogël, ku është vendosur në skenë shfaqje Hamleti. Tani më flasim për një Hamlet shumë ndryshe. Unë e kam parë që në herën e parë që u vendos në fakt dhe ishte një Hamlet totalisht ndryshe, një Hamlet pa gjini kështu, një Hamlet rebel interpretuar në mënyrë më perfekte të mundshme nga Luiza Xhovani. Kjo shfaqje vjen edhe këtë fundjavë, si për t'ju ngacmuar dhe për t'ju shtuar dëshirën për të shkuar dhe ta shihni dhe ta shijonin maksimum. Ne sillim Një IN Report tani dhe Albi, nëse dikur më thoshte thuaj kolegu im Albi, tani thot thuaj bukuroshi Albi, kështu që taksera do ta them nga bukuroshi Albi, e shohim. Një pasdite ndryshe në Tiranë, ne kemi një zgjidhje për ju dhe ajo është një shfaqje në teatrin eksperimental. Ai çdo të vjetë sonte në skenë është Hamlet, një shfaqje me regji të Enke Fezollarit dhe sigurisht një interpretimin fantastik të Luiza Xhovanit. Ne do të zbulojmë më tepër me një intervistë me kastin e aktorëve, por edhe duke shijuar pak shfaqjen. Shijoni dhe ju këtë një report me mua Albi. Gjino, më thuaj pak si ishte ta mbyllje shfaqjen, duke qenë se shfaqja sapo mbaroi, emocionet të mëdha. Emocionet janë të jashtëzakonshme, unë edhe në këto çaste siç më shef jam akoma i emocionuar nga pritja e spektatorit, nga loja e gjitha. Domethënë sot ka qenë një nga mbrëmjet më fantastike. Është një Hamlet ndryshe, nuk e kemi parë ndonjëherë në këtë lloj forme, është tepër modern. Ideja është që është një shkrirje ndërmjet seksualiteteve mes mashkullit dhe femrës, duke qenë se Hamleti është një shfaqje universale që i te kalon, domethënë të ndarjet gjinore, si të themi, regjizori këtë ka dashur t'jap nëpërmjet shkrirjes së një personazhi mashkull në një trup femre, domethënë i te kalon gjinit, si të themi. Ishit shumë aktor dhe në fakt gjatë gjithë kohës shfaqja ishte goxha interesante, nuk ishte asnjë moment që të linte pa mbërthyer. Do të vazhdojë të jetë e tillë edhe javës që vjen? Janë 4 shfaqjet e fundit, javën tjetër, shpresojmë që të kemi publik, që të vinë ta shijojnë, të na shohin. Ne do japim maksimumin si çdo natë. Kur shpjegojmë se ç'është kafshia me detyra, se natë si thon natë, ditës e kohës, nuk bëjmë asgjë tjetër, se unë pasi natën, ditën e kohën. Pra, me që është shpirti pjesë, shkutësia dhe gjatësia është e lule, ja shkut. Ja, jo është marë. Anti, më trego pak për rolin tënë. Unë jam krau i djathi i mbretit, jam mekanizmi unë i bëj gjëra, domethënë, edhe jam një pjesë e kalpsisë së këtij shtetit tonë që jetojmë. Jam babai i Ofelis dhe i Laertit, dhe jam në ndihmë të mbretit gjatë gjithë kohës që ai t'ja arrijë qëllimit të tij. Sigurisht edhe unë qëllimeve të mia, ato interesat e mia personale që Në fakt, shfaqja, pavarësisht se është një vepër që i përket një kohë shumë të lashtë, sjell mesazhe goxha koherente, goxha të ditëve të sotme. Është kjo vërtet qëllimi i Hamletit që ju keni sjellë në teatrin eksperimental? Hamleti mund të vihet në çdo lloj vendi të botës, në çfarëdo lloj kohe, është gjithkohon koherent. Nuk i hikën asnjëherë koha. Por dhe në rastin konkret, edhe regjizori, edhe kostumografia, edhe skenografia, edhe gjithë mizanskenat, gjërat që janë bërë për këtë gjë. Domethënë, flasim Shqipëri, është Shqip. Në atë kohë, në atë formë si pas fjalës së tyre, na tem fantazma. Njoha atin të... Po nuk i fole! I fole! Po nuk më përgjish. Po mjekër, si kisha ishte mjekër timu? Isi gjallë, kur e pash për zjerë, që me bashkë. Ti e ruaj, sonte! Si të ndorosh, e kemi për të tyrë. Në thuaj pak emocionet e skenës. Si janë nga ato emocionet ndryshe të ekranit? Janë çik më ndryshe, sepse normalisht duke qenë se është kontakti drejt për drejt me publikun, ke ato 2 sekondë që përpara se dalësh nga kuinta aty në skenë, ke harruar gjithë tekstin. Je kështu, e harrova, e dhjeva,
Kupton sa futesh, pastaj sa fillon që shkëmben dy batuta dhe të kujtohet gjithçka. Ai 2 sekondë që është një adrenalinë e papare çmendur, ndërkohë që në xhirim kur jemi në emisione shumë më ndryshe, s'mund ta kthesh, është çik më ndryshe. Kurse kjo adrenalina këtu është çmendurim vete. Dofta se dira Krisi janë zinë kjo ty në vullnetit, po t'i ruaj. Se është i madh. Se ka të ti vullnet. Ai vetë është robi i lindjes ti. Se ka ndorë si personat e pa vlerë që ta zgjedhë shoqen, se nga zgjedhja e tij varet shëndeti dhe siguria e shtetit. Po ti vllajdashëm mos më tregosi ndonjë prifti mbrojtur, unë në një ngushtë të qiellit, gjëmbe, shkëmbë. Ishte një shfaqje goxha impenjative, 2 orë shfaqje. Është impenjative jo vetëm në aspektin fizik, se ajo është njëra anë, po duhet të kesh shpirtin të mbushur plot që të kesh çfarë të përcjellësh. Nëse ti je i zbrazët vet, çfarë do komunikosh tek publiku, edhe ky është të themi problemi më i madh që ti duhet zgjidhesh me veten para se të ngjitesh në skenë. Kristian, vlen një gjë edhe për ty apo jo? Është totalisht e njëjta gjë atë si thot Laura, sepse është një nga shfaqjet më të vështira, aq më tepër që ne jemi dhe aktorë të rinj dhe eksperjenca bën vetën, është e nevojshme një punë e madhe, voluminoze, impenjative, për krah Luiza Xhuvanit, të qenurit duhet të justifikoj vetveten. Luash krah Luizës me një eksperiencë më se 30 vjeçare në skenën e teatrit dhe filmit shqiptar, sigurisht kërkon që dhe aktorët e rinj të japin diçka të madhe prej vetes tyre. As pak, jem zot. Jam thekur në ndjell. Kolla të letë. Get out! I thot, ambasadorët janë kthyer për Norvegjinë para dhe të gëzuar. Rana thoni, si na përgjigjet mbreti norvegjis? Ju qënë falja dhuri me zemne. U hapë se gjoja në ka shoj një gjarëpër në kopshte të këtia, më sot se gjarëpër që ta ka shoj të tatë, ta një marë, kurorën. Di që fantas më të vërtet dhe më të theksuar në këtë botë janë të kësaj bandës që po dëgjojmë, të AC/DC pa diskutim. Kjo është pak por e sigurt se më kishte munguar kjo shpreha, nuk e kisha thënë më që kum keni bërë kritik ju, sunat dhe banda e regjisë ndër të tjera. Kalojmë tani tek disa fakte në fakt sa i takon kësaj bande, që kanë shitur 70 milion kopje të albumeve të tyre vetëm në Amerikë dhe 200 milion të tjera në mbar botën. Janë grupi me rekord të shitjeve, me shitje të mëdha të gjitha kohrave. Por e fation, ku sa thonë atë mesazhin po më qertë? Ç'është fytyra? E dashura? Çfarë po dashuria? Dy vëllezërit Angus dhe Malcolm Young e kanë formuar bandën në vitin 1973, tamam gjenezën e patin në Australi. Vokalisti i grupit Bon Scott e humbi jetën për shkak të konsumimit të madh të alkoolit, e kishte egzageruar kështu, dhe ka gjithsej 18 albume të mbruar në repertorin e tyre. Angus Young ka adoptuar idenë e uniformës, sepse shikonte që gjithë të superherojt kishin një uniformë karakteristike. Dhe kjo ja injektoi atij që të bënte fat njëjtën gjë, mbas jo me një uniformë kopjuar, vlen të theksohet. U bën të njohur kështu me superhitin Hideaway to Hell, në fakt. Back in Black është albumi i dytë më i shitur në histori pas Thriller të Michael Jackson, kështu që e kanë ato CV-n të shkëlqyer. Dhe pasi iku nga jeta vokalistit i parë, vazhdoi të bëni muzikë dhe morë në grup Brian Johnson, i cili ende dhe sot është pjesë e AC/DC-s. Momentalisht kanë filluar turneun botror, por për fat keq vokalisti nuk mund të jetë pjesë e këtij turneu sepse ka probleme me dëgjimin dhe nëse rrezikon që nëse e vazhdon këtë turne, ai mund ta humbasë po gjithmonë dëgjimin. Kështu që është bashkuar bandës për të dhënë më shumë fortë në koncertet që po bëjnë aktualisht, akselerohet dhe një gjë është e sigurt, aty bëhet një show, një spektakël i vërtet. Ne si vëmë tani AC/DC. Jemi tek ajo pjesa ku ne bëjmë si policë, domethënë, prit vendos pa gotën, se kam një ndjesi që të zat derë. Okej, praktikisht derë tani do të tretën. Dhe ne po kërkojmë një personazh që nëse nuk do kishte bërë atë deklaratë për bindjet e tij dhe për prirjet e tij seksuale, do vazhdoj ta kërkoja, madje me qiri do ta kërkoja.
kush e mban mend serialin që ka bërë nami në kohën e saj dhe pritet që të rikthehet sërish, Prison Break. Të gjithë e mbajnë mend, e kam dashur sidomos atë djalin e bukur të këtij seriali. Po flasim shumë për Wentworth Miller. A e shohim pak ky është Wanted, ky është i kërkuari i ditës së sotshme. E shohim kështu, e shikoni, ja e kemi shpallur totalisht Wanted. Më bukur se kaq nuk ka ku të shkojë. E njohur të gjithë seriali televiziv Prison Break, me cilin u bë i njohur në vitin 2010 pasi përfunduat xhirimet, vendosi të bënte një jetë më të qetë larg vëmendjes mediatike, sidomos pas deklaratës që bëri për prerjet e përbindjes të tij seksuale. Unë besoj tek fotoja tjetër që sjellem tani, e kemi se si është dhe se si e keni në gjendjen aktuale, që është e tmeshme, dhe është për të qarë me lot në fakt. Ka pohuar se gjatë kësaj periudhës ka qenë depresion dhe madje ka tentuar disa herë të japi fund jetës së tij, dhe ja se si e keni sot pas kaq shumë vitesh, palestrën ka haruar të frekuentoj. Ato tatuazhe sikur i ka vajtur nuk e di. Domethënë duket sikur është babi i Wentworth dhe ky është Wentworth. Po ta shohësh, ka ndryshuar shumë, ka degraduar, nuk është më ashtu siç e doja një kohë. Unë kam qarë kur kam marrë vesh që ky nuk pëlqen vajza, thash okay, mori fund jeta ime. Gjithsesi kjo është për ta eksagjeruar, e gjetëm. Me rëndësishmë që ai ndihet mirë me jetën që po bën aktualisht dhe kështu edhe ne duhet të kënaqemi kështu me lumturinë e tjetrit, se është gjithse edhe kjo pjesa. Sillet tani një këngë unë preferoj, sepse shumë e bukur, preferoj ta quaj këngë egoistësh. Me, Myself and I, G-Eazy dhe Bebe Rexha e shohim. Mirë, unë po reatohem se është e rëndësishme kjo çështja që kemi tani në fakt, dhe tamam kënga është shumë e gjetur, por gjithsesi nëse Igi po na dëgjon që po flasim për të, për krizën e saj momentale në fesën e saj, dhe po dëgjojmë një këngë që është kult dashurie, do thotë ose fik televizor ose erdhe të vrava ty Fatma që më luan ato këngës. Dy gjëra mund të thos, gjithsesi tani nuk do të them baladat e Adele se Igi po ndahet nga i fejuari. Një gjë është e sigurt në këtë botë, Madonna dhe Iggy Azalea duhet të takohen bashkë të çajin Hamlet, se të dyja kanë shumë probleme në këtë sferë. Kohët e fundit si magnet problemesh dhe hallesh të dyja. Hallet e Iggy tani të gjitha konsistojnë tek fejesa, që prezumohet ishte e lumtur, thonim, okay, meqense është zënë me gjysmën e këngëtarëve, e kolegëve, okay, nuk po i shkojnë mirë këngët e fundit, një gjë është e sigurt, në dashuri ka punë të mirë. Edhe kjo lë pak për dëshiruar. E gjitha çështja ka nisur dhe janë turbulluar ujërat nga një video që ka regjistruar Nick Young, që është basketbollist i famshëm dhe i dashur, tani më vlen thuhet ish i fejuar i Iggy Azaleas, kur rrëfeti shokut të tij që e kishte trastuar gjatë verës pak fare, ama e kishte trastuar Iggy Azalea. E mori vesh Iggy këtë dhe u bë bish fare, askënd nuk mund ta fali. Burime të sigurta, po burime të sigurta të tipit komshin dhe shitësit e bukës të pallati i Iggit, tregojnë që kjo s'ka ndërmend ta fal fare, është shumë e çuditshme në mendimin e saj, nuk do të rikthehet, sepse Nick Young i shkreti çun, po bën gjithçka që ta mbajë kështu të ekuilibruar dhe të mos prishet fejesa e Iggy Azalea dhe Nick Young. Nuk dihet çfarë të sillen nesër, më japin gjë të sigurt, nesër sjell diçka më të mirë se e djeshmja, se po bëjmë dhe filozofike në fundit. Ajo që sjell unë në fakt është një këngë e Iggit, një këngë shumë e bukur që prezumohet tregon këtë historikun si ja nisi Iggy nga fillimi, duke punuar, dhe u bë shumë e famshme dhe shumë e mirë dhe me forma të lakmuara trupore. Work, e shohim tani. How deep is your love? Meqense ju thash një lajm jo shumë të mirë për Iggy, ndani do të them një lajm të mirë për Kim Kardashian dhe Kanye West. Do thonë ju se shumë na intereson, në fakt do interesoj kjo pjesa se ç'është e vërteta, se sot vetëm aksidente dhe incidente po bëjnë dhe një rrëmujë të mëshme kam krijuar këtu. Por gjithsesi kush e di sa rrëmujësh në shtëpinë e Kimit dhe Kanye West tani se kanë marrë shtëpi të re dhe në fillim shtëpia e re nuk është e rregull, domethënë derisa ta mbushësh tamam. Po këto kurse e marrin pa orëndi shtëpiake, po ta mendosh. Deri më dje Kanye, gjitha i Kanye, po jetonte me vjerën në shtëpinë e vjerës. Tani nuk e di a i nxori kjo nga shtëpia për zhelesh apo këto vetë vendosën, nuk e di, por ne kemi një foto të shtëpisë së re ku do të zhvendoset familja West Kardashian. Kjo është shtëpia. E kemi marrë nga jashtë, po së shpejti do futemi dhe brota për ta parë. Nëse nuk futemi ne, na e tregon Kim me 1500 selfie që mund të bëj gjatë ditës në fakt. Kjo është shtëpia që e ble në gusht të 2013-s, $11 milion. Që ta dini, kështu që meqense babi Kim, dështash babi Kim dhe mami Kanye, okay, nuk është se kanë problem. Babi Kanye dhe mami Kim, së bashku me dy fëmijët e tyre, do të spostojnë në kjo shtëpi dhe kushtin sa foto dhe sa video të dalin nga andej dhe ne do kemi me çfarë të merremi dhe për çfarë të flasim mbi gjitha. Ne do ta sillim tani, tamam, është bërë gati për të fituar një good life Kanye West, kështu që e sillim me këngën me po të njëjtin titull ku vjen së bashku me T-Pain, shohim.
Mirë, do të kalojmë tek një pjesë që unë besoj shumë nga ju e preferoni, si po flasim për këngët më të reja, e mezi prisni që të freskoni playlistën tuaj muzikore që mund të keni në telefon, dhe fap ne sillim Hot of the Day këngët më të reja që lançohen, dhe ju bëni pjesë të playlistës tuaj muzikore për të dëgjuar kur dini për vrap etj. Meqenëse jemi te kjo muzika që dëgjoni kur dini për vrap, nëse përdorni të bëni playlistë, ndodh edhe kjo, të sintonizoni 105.7 për të dëgjuar këngët më të fundit dhe më të bukura. Edhe Nick Jonas me Tove Lo i keni gjithashtu në IN Radio 105.7, po së pari do t'i sjellim këtu në fakt. Nuk më mori kur mundesh të bashkoj Nick Jonas me Tove Lo. Që është e vërtet apo ja që ndodhi, gjithçka ndodh në këtë botë, dhe thonë një produksion, këngën Close, çu titullohet kënga. Tani taksiratu nuk e mbaj mend përmend gjithë informacionin për këngën, që disa gjëra që do t'i kopjoj këtu në telefon. Duke nisur nga titulli dhe nga se kujt i takon kjo këngë. Albumit të tretë në fakt të Nick Jonas, që quhet Last Year Was Complicated. Domethënë, imagjinoni pak sa të komplikuar e ka patur vitin e shkuar Nick Jonas, sa u detyrua e bëri dhe titull albumi mbi të gjitha. Është në bashkëpunim me suedezën super mega të talentuar, dhe ajo që unë zbulova në fakt ishte përpost 4 personazheve dhe 4 muzikantëve që janë marrë konkretisht me këngën, ishte marrë edhe vetë Tove Lo me krijimin dhe shkrimin e kësaj këngë. Është publikuar 25 mars kjo këngë dhe Nick Jonas ka qenë ai që ka bërë një Twitter ku shpjegon tamam thelbin dhe esencën e këngës dhe ka treguar që kënga referohet një marrëdhënie komplekse në dukje dhe se si ti mund të jepesh i tëri dhe i bëri personazhet dhe partnerit në fjalë. Po gjithë perspektive sikur i tregojnë në videoklip, e rëndësishme që ato së fundi përfundojnë bashkë me gjitha. Ka shumë klikime në momentin që ne po flasim dhe ajo që ka bërë më shumë ka qenë mënyra se si është ndërtuar videoklipi tepër bukur ku protagonistë janë të dy ato që edhe këndojnë mbi gjitha. Më në fund bëhen stërmundohen aty në dysheme, më në fund po flas për klipin, takohen, janë arrin të jenë afër kështu close, aq afër sa që edhe puthje. A është puthje kinematografike apo e kanë me të vërtet të s'di ta them. Gjithsesi ju e shikoni vetë dhe gjykoni. Ne jemi në fund të FunDay tani dhe për ditën e sotme, përpara se të përshëndesim dhe të ndajmë me njëri tjetrin, hajde të bëjmë pak detyrat e shtëpisë. Detyra e parë është që na frekuentoni në rrjetet tona sociale, kështu që unë mos filloj Facebook, Twitter etj, sa mbase mund të bërë e bezdisme. Jo mbase po janë bërë e bezdisme, thjesht googloni IN Albania dhe kështu mund të jeni non stop me në rrjetet tona sociale dhe në fund të ditës mund të jesh i freskuar me çdo lajm dhe çdo gjë të kësaj natyre, me muzikë më të mirë pa diskutim, dhe mund të jesh in for life, që kjo është definitivisht shumë e rëndësishme. Po gjithë telekomsat, e kemi thënë tani më, nëse nuk e telekom, sulli me neve është afati i fundit ky për të folur me gjithë operatorët që jetojnë në Belgjik kështu, një nismë marrë nga Telekom, përgjagjisht kësaj pjesës kaluar tani më deri ditën e sotme, mund të komunikoni falas me gjithë ato që jetojnë në Belgjik, kundrejt asnjë pagese mbi të gjitha, kështu që sot është dita e fundit, mund ta shfrytëzoni këtë ofertë mbi të gjitha. Keni paketa të shumta që vijnë nga Telekom Albania, keni mundësinë për të vajtur në Allianz Arena dhe gjithë këto informacion mbi të gjitha dhe 4 gënë që vjen për herë të parë në Shqipëri. Informacionet të kësaj natyre mund t'i merrni në telekom.com.al, për të qenë sa më update me një Telekoms që krijon kështu çaste që na lidhin me gjitha se ky është rrjeti që na bashkon në Europë. Do të kalojmë te komentet që keni bërë ju në Facebook përpara se ne të ndahemi. Tamam, sot po flisim për atë tiparin që shumë e preferoni tek një person tjetër, jo tek vetja Aman, dhe Meli thotë adhuroj buzëqeshjen, është tipar që e kam edhe unë vetë mbi gjitha. Angelina thotë tipari që adhuroj tek njerëzit është buzëqeshja që fal jetë. Krejt njësoj, unë po lexoja si emër këtë Krejt. Krejt njësoj është emri i Facebookut, o gjeset e njerëzve i pëlqej, ama nuk i adhuroj. Doriana thotë hello Fatma, buzëqeshja është ajo që adhuroj më tepër, njeriu me buzëqeshje të bukur nuk mund të ketë kurrë si një shpirt të keq. Jona thotë sinqeriteti dhe dashuria normalisht. Irena thotë tipari që pëlqen tek njerëzit është dashuria që japin dhe mirësia. Gjithçka që ke ti Mariza, Fatione, ka thënë Marizës këtë. Dragana thotë përshëndetje Fatma, tipari që adhuroj tek njerëzit është sinqeriteti dhe buzëqeshja. Sjelljen dhe të dashurin thotë, dhe dashurinë thotë Joni, unë sot lëmsh po i bëj këto komentet sot. Orkida thotë tipari që vlerësoj më shumë tek njerëzit është sinqeriteti dhe sensi i humorit. Ajla, gjithçka është pozitive, dhe njoni thot thjeshtësia, Behia thot haj Fatma, tipari që adhuroj më shumë të njerëzit janë syt, ndërsa mashtë sinqeriteti dhe mos të duan për interes. Faqet me grobza thot Rinsote, ma kujtoj dhe unë vdes për njerëzit që kur qeshin bëhet ajo grobza këtu, nuk e di pse i kanë fiksim, po më qellon të shoh shumë rrallë njerëz të kësaj natyre. Përpara se të filloj të lexoj komentet, bëj një lëmsh të papar, se kam edhe shkollë, jam edhe unë po iki, kështu që ikni edhe ju. Mirupafshim, bëni qef. If you feel like you're the spark, then come out of the dark.